Sara Jordani si aron e revoltuar një herë mirë afrimitetin me Meritolen si dhe i kthen përgjigje stresit. Pas daljes nga Big Brother VIP, Jordani është përballur me komentet në rrjet për të pozitive negative. E ftuar sot në një emision, Sara reagoi lidhur me situatën me Meritolen dhe Bardhin, afrimitetit me të cilve është komentuar gjërësisht në rrjet si diçka s'pak jo normale, teksa Sara shkruan: "I vetmi për të cilin me vjen keq për dashakëqësinë e disave në turm është Bardhi, po si mor kokbosha shikoni dy meme për Meritolen dhe na gozhdoni si qurra. Nëse nuk e keni par Bigun 24/7, këtë ditë Meritoni ka qenë tmerrsisht i sëmur 4 ditët e fundit. Të vjella temperatura e thelgjendje të fiktit të përsëritur nuk hante më bukë dhe shpeshherë merrte infuzione. Meritoni rrinte në krevatin tonë sepse Ilnisa nuk e mbështeti në situatën e rripit dhe po i mbante qëndrim. Asnjëri aq i lik nuk do bënte duate Allahu bashkë me Bardhin për para prajmit për mos daljen time, duke u përqafuar të tre. Mendje vyshkur, ku ishit ju moralistat e treshëve kur unë për një javë ngulita ide në një grupi me smeje Bardhit dhe Meritonit si nisje një polje të tret, ma di vendosëm dhe emrin Papanik, grupi cili mori më shumë form pas situatës së rripit, po ju jeni rripa komplet për vete se shpërljani me dirisht nga 3 meme dhe 7 analista rrjetësh. Temën e Meritonit nuk e cekt më sepse s'dua t'i abzër diçkaje në kufit absurdes dhe që po përdoret më së keqi. Në qoftë se Bardhi dhe Meritoni do ishin në dijenie çfarë jeni duke të katrandisur këtu jashtë, do ju ahidhni si të ri poshtë për 10 sekonda, por prap do kapëshit pas diçka e tjetër me siguri. S'ka skenare perverse as prap skena. Rrini të qetë pa panik, lëshojani ujin, ka shkruar Sara, teksa një koment e ka bërë dhe për stresin, i cili është prerash për kundër Sarës, duke thënë se ka pasur një lidhje jashtë me boksierin, i cili e ka lënë në mirë besim të futet në Big Brother. Teksa Sara tha: "Arkimedi, jo stresi, sepse ne njihemi nga njerëz të përbashkët që i ka shumë respekt. Nuk e kam kuptuar guximin e Arkimedit për këto fjalë. Së dyti më ka një borx sepse nuk më ka njohur në marrëdhënie me Jurgenin. Unë e kam mbështetur në Big dhe e kam votuar. Votat për të janë në telefonin tim. Duhet të vi turp me këtë deklaratë. Do kem një bisedë me të sepse është e pavend. A e di shumë mirë që ka impakt dhe ka gjetur guximin të më akuzoj që kam dashur të marr famë. A e di shumë mirë për projekte që më ka ofruar dhe i kam refuzuar. Arkimed, për hir të miqësisë time ndaj ti dhe ndaj njerëzve të ti të përbashkët, nuk duhet të më kishe goditur. U shpreh Sara për të."